Avenir Peka ka shkelur ligjin për agjensin e këthimi dhe kompesimit të pronave, duke i dhenë privatve prona që shërbim për mbrojtjen komtare dhe që konsiderohen me ligjë si të pakthyeshme. Në numërin e sotëm të gazetës Shqiptara.com, vjen një dëshmi e kolonelit Artan Hoxha, ish komandanti gardës e Republikës, i cili rezulton të ketë firmosur kërkes padin, e cila është depozituar në gjukatën e tiranës kundër vendimeve të mara nga Avenir Peka, për këthimin e teritorit të gardës, trashëgjimtarve të familjeve të Pandora Kazanji, Aisha Përnaskës, Leonida Nishkut dhe Ishmet Demës. Kërkesa civile për kundështim në përmjet ligjit të vendimeve të pekës është firmosur në data 25 shtator 2013, vetëm 5 dit pasi me një vendim tjetër, qeveria Rama ka nulluar vendimet e qeveris Berisha, i cili legalizonte të nismën edhe nga ish kreu i AKKPs Avenir Peka. Në padin civile që Gazeta Shqiptara.com e disponon të plot, të se Avenir Peka ka ka duke e konsideruar të gjithë si përfaqen e këthyër tek privatët si shesh, ndërko që një piesë si përfaqes prej 7554 metrash të këthyër tek privatët është zënë me objekte në pronsi dhe përdorim të gardës së Republikës.